Banorët e kryqytetit duhet të përgatitën për të paguar më shumë taksa dhe tarifa vendore gjatë vitit të ardhëshëm, bugjeti bashkisë të tiranës parashikon të mbledh 14.3 miljard lek, apo rest 117 milion euro nga familje dhe bizneset të ardurat nga taksa do të jenë më të ulta nga një vit më parë, por për shkak të zërimit të tatimit të thjeshtuar mbi fitimin e bizneseve të vogla dhe nga një pritëshmëri më e ullët nga taksa e ndikimit në infrastrukturë që paguat nga firmat ndërtuese për palatet e reja, por bashkia do të cënoj rris të rrisë të ardurat nga thuajse të gjdo tjetër. Kështu, bugjeti vendorë parashikon që do të mblidhet më shumë nga taksat mbi pasurit e paluajqme që pronarët e shtëpive apo tokave paguajnë gjdo muaj në faturën e ujtë. Kjo fatur do të rritet edhe nga taksa e përkoshme për infrastrukturën arsimore dhe tarifa e pastrimit, më shumë do të vilen edhe nga tarifat e tjera si ato të parkimit të automjeteve, tarifa e bizneseve për zënjën e apsirave publike, apo edhe pagesat për kopshtet dhe qerdet. Këti totali ishtohen edhe transfertat nga bugjeti i shtetit dhe fondet e mbartura nga viti aktual. Në këmbim, shpenzimet e bashkiz dhe të shkojnë në pjesën dërmuese për paga dhe shpenzime operative, nërsa vetëm 7.1 miliard lek ose 35% e bugjetit vendor dhe të shkojnë për investime. Në fakt, projektet ku do të investohet janë po të njëtat që duhet të kishin njësur këtë vit si teatri komptar, piramida, kampusi universitar, zhvillimi 5 zonave në kryqytetet të tjera.